Si e pa vetë ti më mëgjetë vetë dhe më losh vetë. E shumë njerët pyesën mu, a nuk kje frikë si vetë? Po, është e vërtetë. E vërtetë është mirë, po kur je letën o ti i njofën edhe drut, i njofën edhe gurët, i njofën edhe pemet. Unë i ca dalë jashtë a di, se unë e di kur ishtë një i vogël aty klinja, aty hanja, aty pinja. A jam ba. Shumë gjuna është si u lanë në të vendese, gjuna i mafë. A kitë bojsh, ashtu është kja rojtë, dhe kja zokë si këndanë, të ashtë si një gjeshë edhe si këndanë? Pa. Unë e njofi se edhe gjalli vogër kër ishë një gjeshë. Eshe? Pa. Si me për gjava? Pa. Si thore të e shyshja mi gjestë, e marë veshtë. Se mirën e veshtë alam ka lefë, kur ishë një. Foli me ta, mirën veshtë. Kanë lajtë, qeshtë mi, baba, nona, vlaznët. E mbeta unë i vetë, lashtu është të reka unë gjimë. Oh. Gjeneti 100%. Thank you.
18 cop ka të unde ka në rek, po gjindje e kësaj janë gjuku për pjek. Këta kështu parojnë, gjithë mundime dhe në gurbet këta shkojnë, të kërkojnë fitime. Këta po mundoken, gjithë një në gurbet, po edhe skujtohen, se mendja i vret. Këta shkojnë në Stambol, e në Bulgari, disa në Anadol dhe në Rumani. Kështu këta verojnë, 5-6 vjetë, mbastaj menzi shkojnë në vendin e vetë. Kiçenica sa di uni, sa mirëmirë, ka qonë në ngurin e kiçenicës. Ai gurja që thiret guri i kiçenicës. Ka qonë me shumë, me shinda vjetë aty. Mirë po historia dhe ushtarloket e gjithë u ka këthyët ka qetra anë i gurit, thiret kiçenica a plak. Edhe kisha ala egzistona që edhe ka dhe ikona. Edhe ka primin i shindë vorez, kiçenica a plak. Në ta vjetër e vjetër. Ja. E të shti, duhet të thomë një, këta përgjeshme dhe i thomë tre gjua. Dhe i thomë Shqip, Macedonisht edhe Inglish. Pyrëmje ishte si ka qonë Kiçenica plak. Kiçenica stara, se në augjela pot Kiçenicki kamen. Kiçenicki kamen, ta më stoja së stotini godini. Ali posle vojski ovo ono problemi se preselila na drugata strana od Kiçenica, se ikad Kiçenica Apčak ili stara Kiçenica i tamo ima dosta grobišta, ima preko 100 grobovi. They say Kiçenica was under the stone, under the bridge, Kiçenica bridge or guri Kiçenicas for hundreds of years. After that, because of the military reactions, they moved on the other side of the stone. It's called today Kiçenica Plak, Stara Kiçenica, or Old Kiçenica. In that village, I counted over 100 graves, so it was a big population. Ky vend këtu thirret te guri i Jofkut. Edhe mba mend, dhe ftuar kamera, le të ftojnë këtu këtë gurët, këtu rrinin burrat,
edhe e pështet një karizin ma këtyn e gurve, edhe bo një në muhabet. E mba me nësit, më veshën me tirë që me gjulie, e bura dronë. A kjo ishte guri Jofkut, kush ka qonë Jofku nuk e mban mente dhe pqesht. Ovo, se vike, ovo mes të ovde se vikat guri Jofkut, kamenot në Jofku. I sese që am dobro, starit e koqe sede ovde su Benevrezi, su Čakšeri, su Gjuli, teshki luqe, i ovde se potpira anove kamenja im služeshe kao stolica. Ovde se vrše mnogu prekrasni razgovori. This place here is called Guri Jofkut or Jofko Stone, somebody by the name Jofko. And I remember my father and all the people from Kičinica used to sit here and discuss things. And these stones, they use them like a chair so they can put their backs. Kičinica ishte katund një 15-16 shpia. Shumica rojnë vlaznet bashkë, me gjithë cullë, me gjithë. Ky katund, kur foli për Kičinicën, foli për reken Epër. Se një katund, si Kičinica ishin gjithë katundet e rekes Epër. Gjithë kishin një folin gjithë shqip, edhe kishin një bukurit madhe, ishin bashk, i danjin edhe të mirat edhe të ligat bashk. E la këtu të shtivim të Kičinica, të katundi jam të jam lejtu në 1941 motin, që e të borën 70 vjetë dhe 2 muaj. La të vim të Kisha, Sent Nikola. Kisha është botën për para 200 vjetë, edhe e mba mend shumë mirë kur më lidhshim, edhe gjithë muhabetet boshin shqyp. E ishte bukurie madhe. Kur martohet e një, gjithë gëzoshim. Kur vdishtet e një, gjithë qanjim. Edhe latë është i Kičinica është në prazë, dhe unë jam një plakë mbetën këtu. Mirë po bukurit madhe, kur i afrom shpiz jeme, në qahët se e shofi babën, i shofi mizhat, motrët, vlaznët. Mirë po u asimiluën, shkuatën. Kje Kičinica ishte bashkë, një bukuri, i stani ishin bashkë. 1960 në motin zuni, i stani të shkojnë jashtë. Shkuatin në Sërbi, në Amerikë, nga Stivarë, u shkrat ka dundë. Që mi oprostit e shto sozi pushtëm,
Ale ova ubavina. Никој пат нема да умре во мојата душа. Интересантно беше се бајле рано. Овчарот и собираше овците, говедарот и собираше кравите. Жените молзеа, мажите одеа на работа. Децата весели. Да сме си боши за тоа. Да сме боши шумбукур, еве гјет гзошим. Gjithë gëzoshim edhe ishte gazment i madh. Me talambazat, me zullat, shkonjim i grishim njërë të vdeknet, të kisha. Me se shkonjim shpi e shpi. Edhe kur mblitëshin ishte një bukurie madhe. Edhe mbartoshin edhe mirëshin vaktit jem për reke sepër. Nusë e mirë të për reke, nusë e mirë të burë për reke. Nuk përzieshin. Nuk përzieshin. Mirë për mbrape, kur migracia shkuatin, shkuatin ka qitetet, u përderd, u dajtin si koka jelvit, edhe s'kishin edhe me sinë mërtohen më për reke, su e gjojnë reke dhe që, e zonë mërtohen me qera njërës, me Macedon, me Bugar, me Gërk, edhe reka kadale, u shi, ka katundet s'ka askush. Shumë plage madhe, andelotit vetë dalën. E këtu, këta shpijet, këtu si shifni, të dyë, njona është, si thome na dedo, ju thoni gjyshi. Sa kam dhe reqëm në makedonski jazik në këtë zbora? Ova cërkva beshe sobirisht në celo selo. Se seqam ko që se najdem me za denot në mërtvite, Majkite që donese a jadenja, piti, grav, ne znam što, se sobira që popije po e në rakija mažite, teshki maži, oblečeni vo džuli, vo benevrezi, su golemi pojasi, ponosni luđe. I od tamo, selo të kako što go vidjate, ova selo, ova kuća beše od pradedo moj, manevo. A ta do neja od Lazara ti je bile dva brata. Se ja ne sakam da vlagam vo detalji za sveko kuća, zašto ne sakam nekogo da ostavam ili nekogo da dignam. Samo razlogo što vi kažem ove dve kući, gi računat kao kuli, izgradeni so carigradski pari, normalno naši ti je bile pešalba. Ovo ište ne gorbet na Turčiji? Ište na Turčiji, se skište kad undi jon munci ime ušuju familijat. Сите беа во Турска, затоа што нема могучност да се исхранат. А че кише на хотел, са диуни чаку и јон, хотел еде ресторан. Еде ме ден, чојнин кидење дашнин, а на доли, еде и шидни на че пер курбан. These two homes here, you see, are my grand-grandfather and his brother, Lazar and Manuel. These two people used to work very hard in Istanbul. They have their own hotel, it's still existing, and they used to bring ship from this country to Mala Anadolia, they call it there, and they used to sell it for a certain day for Kurban. It's interesting, these two people who built the houses, one of them lived only 2 years in this house, and my grand-grandfather didn't have a chance to live one day of his life on this house, and he built it. Mësoni gjuhën ju që kini, se një kohë e mirë në mbrejni. Me mësim shumë të mira do kini, prande nërësi mosrini. Kishjun mbare me mohue gjuhën e vetë naturale, të cilën nësë kemi harrue, po e kemi mësu në mali. E tani, kur mundet sheshit, a bon të rim nësi të mahnitun. O, leqitës, venja veshit, se anë miku të shtavitun. Mpruj vedin dhe mësogjukën, përparoni në ditunia,
mos në verbojnë kush me pluhën prej atyne që kanë skolia. Unë jam shqypeja e shqypnis, s'qohi për zëqt e trimnis. Unë jam shpeza e furrikut, jepni dermën ma rezikut. Mjaft në terët në vorfni, qohi trima zëqt e mi. Krahët unë i kam shtalue dhe fluturoj me ju gjetë. Se për ju u kam malzue, prande ju kërkoj vet. Si hariqe unë bie, se ju kam fëmije. Gjithë konket këndoshin, grania i këndonjën shqyp. E mba men një authoret, kja nusja shumë e keshe, damba dumba me të neshe. Edhe ashtu ka shumë konk, mu në më teket, pa di se gjithë muhabetet borshin shqyp, gjithë muhabetet, ama një, gjithë kjo katon të ishin hrishqan. Shumitë ishin hrishqan, përpara 100 vjetë ka pas edhe musliman. A kur foli për kiçën e telepre, foli për rekën e unxhin. Shumica jonë hrishqan. Krishten, a foli në shqyp. A matë pakat jonë musliman e foli në shqyp. E kur i në qonjim doktore mba me Antoni, shkon të një për i drive, edhe i thoshte doktori, sto ti e baba, e thoshte më dhe më barku. I mi e morav me da prevedeme, dhe ka guboli stomakot. Interesant në to, zashto do të jazik, zashto ovonën e ka profesional si dhe rabotat, sa më jedno e tačno i jasno i vistinska, ta ka beshe, pja hrishqani, po golemi odel, izbore albanski jazik. E sega so asimilacija to znači proces, koga jedna grupa në ljudje që odit vë po golema grupa i prima nivnite osobini. Počne da odi vë nivni školi, da se ženi su nivni ženi i ta grupa ne stanua, se gubit. Ata mund të generacioni i parë duke ndihe shqiptar, mirë po nuk su guxon të ta diftoj një atë punë, se asimilimi është punë fuqit madhe ka, i ndrani sanin. Su guxoj shtë atë dhësht atë lafë, se su rrojsh normal matë grupë. Shkuatin pi Shqipnije, shumë njerët shkuatin në Gërqi, Krishtian, Krishtian, u botin Gërk. Bugari shumica, që libra jote, u botin Bugar. Në Shkup, u botin Shkupljan. Ashtu është e punë, ashtu shkanë edhe ashtu ka shkuat. Eron, dobre vla, po ashtu punët historia ndranë rojtën. Edhe shqyqyrë për përndizë, mu më dha fuqi, edhe më rojti la 70 vjetë, ta distaj këtë dhimët, se si ka qonë, edhe gjithë këthomë është e vërtetë. Mnogu mi e drago, do doživev, 70 godina në më e zhivot, da reqam vistinata kako bila kiçinica i gorë në reka. Zashto, ako vistinata ne se kažet, istorija të se gradi në mnogu falsifikat, në žalost. Treba mladite dhe znaat dhe ka mi e smi bile krishtjani i smi zburuale albanski. E vërtet është, pa ta nuk e di në to. Asimilacija është punë fuqie madhe. Indrani shanin edhe i bënë matë liqë se qerët. Si thonë sërbët, turqin, po turqinjak poste e gori o turak. Ajo është punë rëndë, dhe diftaj një uni, edhe uni jam asimilu shumë.
Dhe që unim bëhamend. Mësova shkollë Macedon Beliqic. Edhe më pyën të profesori mu, kogo im është doma. Unë nuk di një kushërinë, një kushërinë si thirët Macedonisht. Edhe unë i thash, thash imam doma, kushërini, kushërina, dajgja, dajgjevic. Edhe a i ma muër dorën edhe më ra një dyrë të to se vikat bratuqet, bratuqet ka vuj koj vujna, asimilacija të poshtë të isomene. Poshtë të isomene. I have to tell that in English. When I was young, there was no school here. They took me in on that side of the hill, it's called Bilicica. And I went there with the Albanian language because that's how I grew up, like a child. In Bitvine, we go in school the first day and we introduce ourselves. And the professor asked me, who do you have at home? I didn't know how to say my cousins, because I didn't have any cousins in my village. So I said I have Kusherini, Kusherina, Dajja, Dejevica. And he started hitting me in the hand and translating that it's called Vujko, Vujna, Bratučeti, Bratučetka. So the assimilation started with me. It changed me. One more thing. Një more tadin. Thash unë si sënë me shkollë. Mbrapa shkova në fakultet. Fakultetin e bona Serbo-Kroisht, në Zagreb. Unë bërtova me grua për Zagrebi. Qoshkja, asimilacija, mëndran. Erda ka katundi, me gjuën shqip, të shtifoli kravatist. Edhe u le, mas një vakti shkova më Amerikë. Më Amerikë, e dinje se ka ki shqiptarve. Mirë po asimilacija ishte, a ishte forta, që në mipte të shkaj më kishët shqiptare, edhe i pakzova të sullë më kishët Macedonve. A së një zosh për kusur këty në këtu, unë ish një aqeja për të izolu pak. Interesant në, vo Amerika ko otitov, decat e i kërste vo Makedonska crkva. A znajev dhe ke ima Albanska crkva. Ali ne mi dozvoluvashe asimilacija ta shtu me promeni, ne mi dozvoluvashe mene da odam vo Albanska crkva i krstam vo Makedonska crkva. A sve sem bev da grešam. Ali, ete, taka raboti ta asimilacija. Taka se menjat grupite, taka se menjat luđet. I sega što stane od Gorna Reka, pak zborom. Ko zborom za Kičinica, zborom za site selo. Da pokušam da je obram. Duf, Vrben, Bogdavo, Krokornica, Vau, Ničpuri, Bibaj, Nivište, Mistrova, Grekaj, Senca, Beličica, Trnica, Kičinica. Kjo Kičinica. Edhe njo, lupen të adini, mreke tepër kanë qone dhe Zajazi edhe Vërbjani. Mirë po, nuk i pranojnë se ata kure ndruan fenin, ndruan katundi u gjinë në botin musliman. Edhe këta rekas nuk i pranojnë. E mas një vakti, Zajazi e Vërbjani nuk dishin të pranojnë se u botin turqë, a më vaktit ashtu thirshin, ka ure turqë, nuk thirshin ndryshin. Mirë po punën ndrohan. Edhe njo di isani lugjeto se ka u vodata. Vodata, ku ga odit një zbërdodit brzo, ku që udri në kamen që se svrti malo, ku që e ladno që zamrzne, ku që toplo që se ispari. Isto i mi e lugjeto. Jedni jo ti do vë Srbija, stana Srbi. Vë Amerika stana Amerikanec. Vë Bugarija Bugarin, vë Grčka Grčka. Što znači to? Водата и човекот се иста работа. Мора да се менјаш према условите, иначе не можеш да обстануваш. А на жалост, со тој процес се менјава многу групи, као што е Горна река. Горна река е голем збор. Горна река шум фјале маре, куше мервешт. Река си ишен шум бурат букур, бурат мир, бурат менчан. Ветрима. Бурат ветрима. Бурат, куре имње фјале, не имје фјале. Бжете нишен ден, е епте дорат. Për shungjer. Shumbitar ja i për të parët. Besa besa. Ska laf. Unë i komë qonë prezent.
Znači, gor na reka ima zbor. Koće, ta, striku mi moji se sjećam koji će kupeše ovo kičovo ovci, će kupeše ovci za Đurđovdan, što vi kao mi je šunđer, i će i plateše za Mitrovdan, što vi kao mi je šumitr. I jedno raka, rakanje beše gotovo zbor odrešena rabotata. E bđejti ga vrindi, umor puno vešta. A što ishin gjithë rekas? Rekas, as njo së shuo është i talë që një dorën të kërkoj një parë. As njo. Edhe satë e satë. As njo nuk kërkan namë se s'kom parë. A e bonjin kë bonjin, vetë vetën e gjojnë. Gorna reka një edhe ne pushti raka dhe barët parë. Prave ashtu prave, tje se s'najduva o zhjotët. Najduva svoj pravec. Je drža svoja ta familija. Shumë ronde ma dhe lotën të shkojnë vetë, vetë qaj kërë në teke të sa bukur ka qërë. Aja forcim për mu mësë 40 vjetë prapë për Amerikë e kërë. 41 motë jëmë Amerikë, 1969 motë në qërë, gjymëta këtu gjymëta qërë. 1969 otë do vë Amerika, 41 godinë. Ta sila, od tatko, majka, strikovci, selo, jazik, ubavini, me vrati nazad. I pala na gospoda, evo, od 1996, znači 15 godini, pola godina sam tamo, pola ovde. Vi ste na sam po selo, ali niko pa ne sam sam. Stalno sam so mojite roditelji, so mojite prijatelji. Sosećavanjata. Zboruvam naš jazik, ako se zboruvam šiptarski neko pat, stalno не можам друг се разборам и да сакам, зашто така беше коренот овде. Том джуна при пердис, ку бо. Унин ба мен нона јеме, куру лејта парен пса джали и нонес. Еве ньо нук е харај. Уни ише скол мешме. Те то. Еве ерда па сас пкатун. Нона јеме ам бил те лопен джу. Еве уни ерда те дера, е сам дад, натилим дад. Nonën, bache e thirin babën. Dado, edhe kse e la lopën, o mali i dadës, a herë. A mu të haroj që to? Asë njerë. Edhe ashtu ishën për. Ashtu ishën për. Mirë po që që për përndiz la i marë i erë dhe lulleve, edhe rojtës, edhe bëj muhabet me Isanin këtu, me babën, me nonën, me ata i gjegji, edhe gjegji të ma pëndrëvat. Mirë po, 70 vjetë shruhëtim. Shala 100 vjetë, Branko. Shkova me pjokën e zezër dhe me të barë. Po prandër, shumë dhe. Every day I was dreaming of this village. Every single day. 1996 till now, I'm coming 6 months here, 6 months there. Sometimes my son tells me, what's happening? The stones of your house are more important than your children? And I say, it looks like that. My stones are much more important. But I said, ship. Gjalijem thot dhe njere, që është puna? Se shka në qëja, gure të shpiz ma të vorte, se gjithë të fmi si la këtu, gjështë një pëni, të të më gjallë kërë e vejë markantarit në duke se kiqinica a marrëndë. I to që vë reqëm i në Makedonskë. Nogu pati ku idem në amë mosilë me vivikat, shto e to? Za kamenjeta në kuqeta se považni od tvojte 6 vnuci i 4 deca? Ja mu vikam, izgleda da je vistina.
Вагата покажува дека кичиница е потешка од сите вас. Е таква е ситуацијата. Për atë vethin shumë malzoj, për të zemra mu bo plag. Ah, si t'ja boj, këtu zgudzoj, për këtë shkak po digjen plag, shumë herë o vlam vjen vaj, kur kujtoj për kombin ton, pra një shumë herë ti në sqaj, se u kujtuem shumë vonë. Gjithkush këtë nuk e ndjen, se s'përpiqet si puntor. Por aty që të bën padijen, nuk ka komje, ah, ndor. Kur kush, ah, këtë se di, se ç'është gazmend në këtë jetë, pra ta është gjith habi, se donë shkojnë jetën t'u fletë. Tjetër, unë zdi që të thomë, se gjendem në një ngushti, për vetëm shpresën e kam. Unë të thash dhe ti e di, Zotin e ndesht në shqypni. Luftën Skënderbegu o votëm Radik. Radika ku shon? Ka anë amon që ka anë gjatë jon rekës. Po. E si të thash njëra thash në ty, me shkuat në Turqi, gjithë generalat e Skënderbegu jon rekës.
gjithë kanë qënë rekës. Edhe Shentë Jovani Manastiri ka qënë stani i Skënderbegut. Aty ka ngonë groshaj, aty ka këpushuat, të shionë në katundën prasta, që më katundë jemë unë njëmë një njëri. Aga një. Edhe ashtu gjithë katundën jemë prazet. A këtë bërë? Qështë i shkova më Amerikë, 1969, s'kishtë një ditë si du shëndiznja me vdekë, të marmojnë të sitorët Shqip Gjyshi, dhe i tomi Dedo. A që e kom botë më Amerikë të më gjegën e të më fjugën më legjendë, dhe e kom botë me dokumentë. A me vdekë këtu, në qëfë zotit me mure, nuk është puna jeme, o puna zotit, nuk përqesht të me dhonë të të bukuri, kur të vdes këtu, shumë bukur dhe jetë. Zëmina 40 godini, i se këtë dhe në të mislu, ne u bëhatë që që bide dhe umrëm ka i dedo mi Dimitrija. Tu këtë dhe se vodë mërë dushët. For 40 years I spent in the United States. Rarely I didn't dream about this grave, but my grandfather Dimitrio. And if God is on my side, I will be buried here. If not, then I'm gonna be cremated and thrown in Lake Michigan. Thank you God for giving me the opportunity to say this in public. Pajo gjaku jem dhe vlam. Ajo gjaku jonë, nuk e mba me në gjyshin. Gjyshi ka vdekë për fara se u lejtë unë. Se, ama gjaku jonë, nuk shë edhe ku është armuotun rreth oltarit. Ky është oltari. Ka qonë shumë njeri për ndije. Ka dhonë shumë donacije të mëdha për këtë kishë. Tu është Agal Gjyshi edhe nona Apjak e jemja. Ashtu është. Kjo është vlaji i pragjyshi djem Manoili. Manoilit, kjo Lazari. E Allah ku e pas këtë ditën të shkojnë. Dhe këtu shkruan 1937, 1906. This is Lazar,
brother of my grandfather Manuel, buried here, born 1837 and died in 1906. Ata që tërgju nuk folnin, ata shypen e folnin, me shypen vajtojnjën kër vdizin cult, me shypen këndojnjën kër martoshin, me shypen na për cilin kër shkojnjën gurbet, shypen për cul mu kër shkojnë Amerikë. E mba me nëna jemi për cul që të vendi mazrasë e tiret, edhe më thaj sa Branko ma na harojsh me këta lafe. Edhe në kish folnin gjithë shqip kur mblidhshin, veç e prifti këndonte staroslovenski ja gërçki, se s'kishin libra. Ama muhabeti bori totalisht shqip, motet e mije këta 70 vjetë si mba me në tuni. Këtu kishin Shend Nikola u bo dita në 22 në kitë muaj, e botim edhe si vjetë. Maj 22 është dita e Shend Nikolës. E më lodhë në gjithë këtu në jetën e Pi Beligradi. Edhe më lidhemi shumë ma pak i sanë, se janë vdekur shumica, po ala e në qojmë atë hadetin. A ditën e kishës si kemi familijat e jona është Sveta Petka, shumë premte i thoshim. Mirë për mbrapa e ndruhet në Sveta Petka, a di si asë milicia si punon, edhe sate unë i Amerikat ditë e boj. Atë ditë e boj edhe cullë të mi, që shtë gjalli jemi i madhi e bon, sa gjatë nuk e di, po e bojnë. Ja, kja kish këtu ndi e mba, la avlin, si u ka botë për 200 vjetë, a la mbam, nuk është ratu, kishën e mbajmë mbrende shumë bukur, sa gjatë nuk e di, ama na generacionë janë e boni punën e johën. Edhe shumë një më gëzuat, si më dha përndia, si më dha këtë moment, ti thomë këta laf e shqyp, të kisha ajonë. Shumë një më gëzuat. Sa shumë sot jam i smunë, në shtratë derdjem si kërcunë, unë ingrati keqë rënkoj, dhe barë zdi se ku të kërkoj. Ah, sa keqë unë i sot ndodhem, dhe tu i mendue shumë lodhem, po qyshtja boj me 5 fëmijë, a mundi me shku në atë një. Por uni mbastaj si rash, hapa gojen dhe u thash, zduhe këtu uni me vdek, por në Shqypni atje në rek. Ah, dhe njëherë unë të ngrihem, pan vort nonës unë të shtrihem, atje në rek para kishës, në një strovë në hijet pishës. Malt math kam për këta vise, zdu me një tjera ku vise, po një të mirë duhe për jush, se jam smun si moskush. Me vdek këtu uni këtë rend, zduhe të më lini në këtë vend. Korpin këtu më sëmë varoni, po në Shqypni të më qoni. Dhe unë e kishë një më qefin e jemi ishte për përësët dhes të diftaj këta punë. Edhe i diftova, edhe shumë gëzuat jo mësë i diftova. A ju a qëtë e ma më falni,
Ne zini se është janglosh, njoha diuni, nuk e mirë në vesh punën. Si ta shohësh punën, si kudro është. Da di ishtë se jam, unë e kom hak, si thash. Kundro është, rojnja është aja. E pa të shëti vërtetë sa të duesh, a kolla e që të rëpullësh. Edhe e vërteta, për herë e delë më skojnë. E vërtetën sune armojsh. Nema moguçnost vistinata da e unishtesh. Vistinata ide napred. E sega ti ako sakash nacionalno to da go upotrebiš i da zloupotrebuash, to je tvoje pravo. Slobodna zemlja. No vistinata si je vistina. Ali vistinata je vistina. Što mi reče mene jedan pop jednož u Čikago. Imat vistina i svetit. I svetit daleko i odit vo cel svemir. I drugata je temnina i to je laž. I to vo isto mesto umirat. Ne može da svetit.